Ende duke kërkuar shtëpinë tuaj të re? FF Imobiliare ju ofron shërbim të shpejtë dhe efikas. Trajtoj me çmime konkurruese dhe seriozitet, shitje, blerje, qera. Pafundësisht zgjedhjesh në qytetin e Durrësit dhe në të gjithë Shqipërinë. Kushtoni kohë dhe para. Vizitoni faqen tonë të internetit ffimobiliare.com.al ose zyrat tona në rrugën Krishte Qarama në qytetin e Durrësit.